Pictori popullit të Abdurahim Vuza kam bi 5 dekada krim të ri. A i hyri në plejadën artistëve tanë të realizmit socialist, në një krim të ri të pasur ku spikat prime thellë kombëtare dhe originaliteti dhe çantë artistik. Dhe pra ti, dhe vend të rëndësishëm në themelet e traditës të artit tonë. Motivet e veprave të tij, Vuza i merr nga jeta e gjallë që vlon rreth tij, nga historia e lavdishme e kombit, nga natyra e bukur e atë dheut. Në kuadrin e 70 vjetorit të pambarësisë, hapet ekspozita retrospektiv me 1000 punime të tij në pikturë e grafik. Kujtimet e rinisë të tij liren aq ngushtë me tribunin e lirisë Bajram Curin, që u priu malësorën në luftën me anë kundër pushtuesve. Në kujdesin e drejtë për drejtë të tij, Abdurahim Vuza vazhdon shkollën. Ai merr pjesë me armë në dorë në revolucionin e vitit 1924. Ky autoportret i përket vitit 1934. Ai sa po ka mbaruar shkollën e lartë për pikturë. Mbështetur në traditën e arteve tona figurative, duke qëndruar pranë njerëzve të thjeshtë të popullit, ai sjell këto vepra të tij të para. Serinë e portreteve të këtyre viteve, duket qartë fati i pasigurt i njerëzve në kushtet e regjimit antipopullor të skaluarës. Dhe s'ka më tronditëse se dëbimi nga vendlindja. Dhe Peneli mori dridjet e zemrës, se s'mund të arohen kur masakrat e serbëve në trojet e martirizuara kosovare. Refugjatët, kjo tablo mban në çdo qelizë të saj dëbimje, urrejtje dhe besim. Ndjenja e atë dashurisë, krenaria për historinë të parve, do të shoqëroj Buzën si lejtmotiv në krimtarinë e tij. Portretet e heronjve të shquar popullor, një cikël shumë i dashur për piktorin.
Kërkimet e ti në ardhë janë kërkime në thesarin e pashmuar të historisë sonë. E pa gjithmonë malsorin e malsorin me pushkë në krah, në kushtrim lufte. Në shtëpinë kosovare, ka një dhomë ku burrat mbidhen së toku e flasin për historinë. Ndërsa kjo dhomë e Prizrenit mban të përjetësuar atë qas sublim historik, ku shqiptarët umblodhen dhe në kryesin e lidhjes u betuan për t'i mbrojtur me gjak trojet e të parëve. Nga historie luftra e pëlliri, Viktor i Buza vuri në qendër të vetës së tij heroj konkret. Arzen Galica me shok Çan Rrethimin. Kështu e titullon autori këtë tablo monumentale. Historia tregon edhe për shpirtin e papërkullur të gruas shqiptare, që kur e ka dashur dheu, është rrjeshtuar në front si luftëtare. Në zemër, ajo ka pasur gjithmonë atë dashurinë, flamurin, lirinë. Mosaro. Një thirrje kjo e mbushur plot urrejtje revolt, kundër fashizmit. Lufta nacional shkelimtare e ushqiu piktorin me mbresa të fuqishme. Me individualitetin e tij artistik, ai përgjithsoi rrugën e luftës e të lirisë, nga atentatet në qytet deri tek partizanët romane. Shlirimi i vendit ishte rilindje për piktorin. A i merë pjesë në të pa në ekspozitë të hapur në vendin tonë qysh në vitin 1925 me tablon Barikadat në Tiranë. Trimat e nënës shquhet për frymëzimin poetik dhe frymën popullore. Primërin që trashëgohet brez pas brezi, në nërshqitare më konë qysh në tjetë. Në apetarën e partë në basë qirimit, Viktor i Buza reflekton gëzimin e qirtë të vëglushve dhe të mbarë popullit, që gjithë shka për i të donin nga e para. E bën për vekte Viktorin entuziazmi dhe vrulli në punin njerëzve të lirë që punonin me këmbë në gojë për Shqipërinë e re. Tabloja Puna Vulletare në kombinatin e tekstileve Stalin është ndër kompozimet e para në pikturë të realizmit socialist tek ne. Peisazhet e Buzës shquhen për një frymë të ngrohtë të lirizmi. A
Abdurahim Bozun e kanë quajtur poeti i ngjyrës. Ai përdor gamën e ngjyrave në një shtrit të rrallë. Amësia, një ndjenjë aq e hollë dhe delikate që e mban vazhdimisht të frymëzuar artistin. Në punën e përditshme të grave e vajzave, ai zbulon poezinë e jetës. Duke vrejtuar thellë në botën e njeriu, piktori arrin në portretet të tila vërtet të rralla. Nusja nga Didjaka. Piktori e ka bërë kaq të gjallë të portret. Nusja kosovare. Ndjehet një dashuri në dhënien e kësaj figure plot hijeshi. Cikli Dasma Kosovare ka qenë një përkufim i vazhdushëm i piktorit. Her pasere aje pasuron atë me subjekte, personaje e këndështrim të rritë. Dasma Gjakovare, spikat në kryet karvanit simboli të luftrave dhe fitoreve të shqiptarit, lëmuri kombëtar, kuqe zi. Abdurahim Buza është dhe mësues i popullit. Piktorët e rinj që dalin nga shkolla e mesme artistike Jordanisja e kanë gjithmonë pranë interesimin e tij, ashtu siç e kanë pasur brezat e tërë krijuesish të arteve figurative. Dorën e tij të ngrohtë, këndjen pranë edhe një piti i vogël. Në veprat e piktorit, me një krimtari shumë vjeçare pasqyrohen epokat, e kaluara, e sotmja, e ardhmja. Këngë për jetën e re. Kështu është prej autori gëzimin e familjes sonë mansore. Lojrat populore, një kompozim krejt i veçantë dhe interesant ku gjen njëkohësisht përfitimin e lojës, imazhin e kështjellës, idenë e bashkimit. Thank you.
vepra e buzës të me gjithmonë në mendime. Motivet e jetës së re ai zbulon me një këndvështrim të veçantë. Gjithmonë ndjek unitetin e brezave në çdo hap. I frymzuar nga arti i popullit dhe nga ideja e bashkimit, buza dha veprën simbolike, vallëzon Shqipëria. Shqipëria është e gëzuar, e bukur e fort, se në krye prim partia, shoku e në vend. Gjatë dy ditës në ekspozitën e arteve figurative, me veprat kushtuar 40 vjetorit të themelimit të partisë, shoku Enver Hoxha u ndal dhe vlerësoi edhe veprat me temë patriotike të piktorit të popullit Abdurrahim Buza. Duke folur për edukimin e brezave të artistëve tanë të rinj, shoku Enver tha se ata duhet u jenë mirënjohës brezave të skaluarës dhe juve të talentuarve të një periudhe më të vjetër. I kenë këto si shkollë e frymëzim. Kërë takova me shokën e mërë në galerinë e arteve, a e më tha do të rojmë 100 jetë për të mirën e popullit dhe të partijës. Preshnia të më shkonë marë. Një i gëzime dhe frëmëzime të reja, sidomos ka vlerëtime që në bonin shokën e mërë. Unë do të përnoj për jetën socialiste dhe sa të këmë jetë. Me një frymëzim të ri, piktori Buza pasuron më tej galerinë e portreteve me njerëzit e punës, punëtorët e pararojës. Me Kosovarët e Rashbullit, ata e bashkon dashurie malli për vendlindjen e tyre, Kosovën. Në vitin 1980, u hap një ekspozit në piktura vizatimet e ti në Kosovë. Bashkatetarët qfaqin me entuziazm admirimin e tyre të matë, veçanisht për mënyrën si qfaqet tek Buza si pari original kombëtar. Vepra e piktorit të popullit Abdurrahim Buza pasqyron krenarinë, vitalitetin e pashteshëm të popullit tonë trime të papërkullur, vërtytet e larta që trashëgon brez pas brezi si kom, atë dashurinë, dimrinë, unitetin. Piktori Abdurrahim Buza punon me një ngazdhim të përhershëm rinor.